Jemi rikthyer sërish në studio, do të flasim për një problematikë që ditët e sotme po e hasim shpesh. Edicionet informative janë të mbushura me thirrje për kujdesin nga gripi, gripi i quajtur H1N1, që në Shqipëri pretendohet që janë dy viktima, dje e shënuar një radhës, megjithatë ne këtë do të sqarojmë sot në studio. Dhe sigurisht do të mësojmë së bashku se si mund të kujdesemi, se si duhet të mbrojmë njerëzit anë të afërt, si ta largojmë atë dhe se si ta kurojmë. Për këtë arsye kemi kënaqësinë që të kemi në këtë studio një mjek infeksioniste, zonjën Sabae Dedia, mirë se vjen dhe të falenderoj që je sot me ne në studio. Mirë se ju gjeta. Zonja Sabae, sa alarmante është situata, kur flitet gjithmonë më tepër për një përhapje, për ndoshta për dy viktima, nuk e dim nëse gripi ka qenë shkaktari kryesor, por flitet dhe pretendohet që këto viktima janë. Aktualisht që flasim, prezente në Shqipëri dhe në të gjithë rajonin, pothuajse edhe gati në gjithë Evropën, janë prezente dy viruse të gripit. Gripi A H1N1, që ndryshe quhet edhe gripi i derrit, edhe gripi me shkaktarin A po H3N2 me ato veçoritë e tyre dhe quhet ndryshe gripi i zakonshëm. Në lidhje me përgjigjen që ju doni si moment të parë për dy vdekjet, gripi i derrit edhe gripi i zakonshëm në ecurinë e tyre të zakonshme kanë vdekje. Dhe ne prandaj të rrehiqim vëmendjen që kush janë grupet më të rrezikuara. Si përgjigje të parë pa e shtjelluar gjatë do të them, qoftë vdekja e parë e 30 vjeçares, e cila ka qenë me diabet dhe shtatzën gravide, plus gripin, është e justifikuar, po ashtu edhe mosha 86 vjeçari i cili kështu. Pse e them të justifikuar? Sepse këto janë dy grup moshat të rrezikuara. Dhe në këto dy grup mosha, këto janë, si thua, kontingjentët, fëmijët, të smurët kronik, gratë shtatzëna dhe moshat sidomos me 75 vjeç, që komplikacionet janë shumë të rënda deri në vdekje. Ka një predispozitë më të madhe pra për t'u prekur. Dhe është fatkeqësi e madhe të mendosh që ne gripin shpeshherë anashkalojmë duke konsideruar si një gjë normale, e cila vjen dhe ikën me sezonin, por kur dëgjojmë raste të tilla fatale, vërtet duhet të kemi një ndërgjegjësi më të madhe për kujdesin ndaj tij. Si vjet kur u pyetëm në fillim në mes të muajit janar në një studio të një televizioni tjetër, shprehimisht kam thënë që aktualisht ne nuk kemi grip. Gripi pritet nga mezi i shkurtit edhe më vonë. Këto ishin studime dhe të dhëna të marra edhe nga Instituti i Shëndetit Publik, nuk ishin thjesht a priori. Dhe faktikisht, Instituti i Shëndetit Publik ka tërhequr vëmendjen, ka shpërndar, ka bërë, si thua, shpërndarjen, në fushat e informacione. Informacionin e duhur, ka shpërndar në mjekët e familjes, edhe ato posterat, bashkë me mënyrën se si duhet të merret analiza për këtë lloj gripi, qoftë H1N1, qoftë H3N2. Karakteristike kësaj analize është që nuk mund ta marrë çdo lloj mjeku apo çdo lloj infermieri i patrajnuar, sepse ajo merret thellë në këtë pjesën e fytit, por gjithashtu merret edhe në pjesën nazale, në pjesën e hundës, sipër thellë. Me anë të një rrotullimi të tamponit, tamponi futet direkt në solucionin mbajtës, por sekreti që ndron tek vetë solucioni mbajtës, i cili mbahet në kushte frigoriferike në minus, në kushte ngrirje. Në ngrirje. Mbas marrjes me një herë futet përsëri në këto kushte dhe lajmërohet Instituti i Shëndetit Publik për të ardhur për të transportuar në kushte të përcaktuara mostrat e marra. Kjo praktikë ndiqet edhe me spitalet, edhe me ambulancat. Pra ka, është një praktikë specifike, duhet thënë, jo e zakonshme. Është një praktikë specifike. Këtë praktikë ne për herë të parë e kemi aplikuar në 2009-ën, sepse ne jemi të gjithë dëshmitarë që ky lloj gripi është, ne kemi hasur edhe në 2009-ën, dhe në 2009-ën... Madje me një bujë edhe më të madhe, në atë kohë një alarm të madh. Sepse ishte, si thua, hera e parë kreti i panjohur, edhe çdo virus i ri ka virulencë. Ka forcë shumë më të madhe se sa viruset që janë në qarkullim. Doktoresh, kur duhet në fazën e parë ne të shqetësohemi? Kur kemi një rruf, kur kemi një koll, kur kemi temperatur? Po. Me njëherë duhet i drejtojmë mjekut. E mira është i gjithmonë të drejtojmë mjekut, po ka edhe dihet që ne jemi pak neglizhent, por kur duhet që pa tjetër ne të shkojmë tek mjeku? Po, e drejtë. Mbase pa filluar tek ankesat, unë do të thoja, ne duhet të jemi të kujdesshëm edhe pak më përpara, sepse periudha e inkubacionit të gripit mund të jetë 3, 4 apo 5 ditë. Në këto 3 ditë,
kur personi mund ta ketë marë virusin dhe nuk ndjen pothuajse akoma asnjë shenjë, asnjë ashtu. Në këtë periudhë ky individ mund të jetë në kolektiva, mund të jetë një nxënës apo mësues në shkollë, mund të jetë në ambiente të mbyllura që shqiptarët i frekuentojnë më tepër. Dhe pikërisht këtu fillon ajo faza e infeksionit. Do me thënë, ne 2-3 ditë për para se të nga shfaqin shenjat, e kemi marë mikrobin, por akoma nuk janë shfaqin shenjat dhe nuk e dim. Në momentin në të cilin shfaqin shenjat, që janë shenjat karakteristike të gripit, është një temperaturë e lartë 39-20 apo mbi 20 gradë, e shoqëruar me dhimbje të fytit, me dobësi të përgjithshme, me kollë. Kolla nga njëherë është shumë e fort, fillimisht pa gëlbaz, pastaj e shoqëruar edhe me gëlbaz, e shoqëruar në raste jo të ralla me dhimbje koke të forta në varësi të temperaturës, por kur dhimbja kokës është e shoqëruar edhe me të vjella, ky është moment pastaj që duhet të kemi shumë kujdes, se nuk paraqitet më forma e zakonshme një gripi që edhe mund të kaloj pa komplikacione, por mund të jetë fillimi një gripi që mund të, si thua, ky person mund të kaloj shumë më shpejt në komplikacione. Pra këtu duhet alarmohemi. Kur shohim një shenjë e cila nuk është më e zakonshme. Apo në pacientët të cilët shohin që përveç temperaturës e cila zgjati 1-2 apo 3 ditë, fillon mbas 3 ditësh, 4 ditësh, fillon të shfaqet një marrje fryme, një shtrëngim në gjoks dhe një pa mundësi për të mbushur plotësisht me frymë. Edhe këto raste janë rastet të cilat duhet të kenë shumë kujdes, nuk duhet të qëndrojnë në shtëpi, duhet të paraqiten me njëherë tek mjeku, mundësisht tek specialisti ose në spital. E them këtë sepse ndoshta më poshtë do të shtjelloj edhe një çik atë mikimin e tepruar që po marrin të smurët me grip. Aktualisht. Me bindet e tyre shpeshere dhe personalisht, se kjo është një diskutim të jetë i madhë. Ku i shohim më prezente këto shenja, apo nuk ka rëndësi mosha, nuk ka rëndësi... Po, ka rëndësi mosha, këto shenja janë më prezente në fëmijët e vegjër, janë prezente, po thuaj se në të gjitha moshat, pa përjashtim, sepse këtë radhë kemi vënëre që edhe moshat dhe në 24 vjeç ka paraqitur format të rënda, këto që i quajnë forma respiratore të rënda, ose insuficienca respiratore për hir të infeksioneve gripale, por edhe mosha mbi 75 vjeç. Mbi 60 vjeç dhe mbi, sidomos mbi 75 vjeç. Dhe grupi i madh i të smurëve të cilët vuajnë nga smundje kronike të të gjitha formave dhe organeve. Infekcionet kronike të mushkrive duke përfshirë brënda azmën apo smundje patologji kronike të tjera. Të smurët që janë me HIV-AIDS, të cilët një gjendje gripale, si thuash mund t'i qoj shumë shkallë më poshtë, si thuash nga një stad 1-2 mund t'i qoj në stadin e 4, thjesht një grip. Të smurët të cilët vuajnë nga infekcione kronike të veshkave, infekcione kronike të natyrave të ndryshme, këto janë kontingenti apo të infekcionet këto të smurët me zëmër. Një infekcion viral imbivendosur në këto teren, imbivendosur në këto organizma të cilët imunitetin e kanë të ullët, atëhere, duke qënë se forcat mbrojtëse të organizmit të këta nuk e përballojnë dot virusin, është virusi që fiton luftën mbi këtë organizëm. Dhe mund të sjellë një situatë edhe më të agravuar. Në fakt, flasim... Jo vetëm një situatë më të agravuar, por në një pjesë të tyre, si thua se statistikat janë të tilla që ne presim edhe vdekje. Nuk duhet dot që janë... Faktet flasin, që mund jetë edhe fatale ajsa që ne realisht nuk e mendojmë një situatë gripi. Me gjitha të, e rëndësishme është të dim gjithmonë se si të parandalojmë, apo jo? Kjo është thirrja juaj e vazhdueshme të parandalojmë për para se të bëjmë pjesë e problemet. Ka mënyra në fakt që edhe mund të parandalohen edhe pse flasim për situata pak sa më të komplikuara. Parandalimi më i mirë në këto raste është të shmangemi sa të jetë e mundur. Jeta është e tillë që ne është shumë e rënduar me veprimtarinë, por të shmangemi sa të jetë e mundur ambienteve të mbyllura, ambienteve të paaerosura mirë, ambienteve në kolektivat, sepse këtu është edhe burimi i infekcionit dhe mënyra e përhapjes shumë më e shpejt. Pse mënyra e përhapjes shumë më e shpejt? Sepse mendohet që një person i cili qëndron për 30 minuta, një person i cili e mbar dhe e eliminon virusin,
Në qoftë se qëndron për 30 minuta në një ambient me të shtima apo me të kolliturën e tij, personi që është përballë mjafton të jetë afërsisht 1 metër nga personi i sëmur, në kohën e 30 minutave ai është i aftë që të infektojë personin tjetër të shëndosh. Dhe personi i shëndosh nuk e çfaq gripin as brenda disa orëve, as brenda 24 orëve. Pra një ditë më pas mund të shihet efekti. Më shumë, dy ditë më pas shihet efekti, sepse në organizëm hyn një sasi mikrobi, një sasi virusi, por ai virus duhet të gjej kushtet në organizëm për të zhvilluar, mbasi vendoset në organizëm, fillon shumëzimi. Kur arrihet një sasi e përcaktuar e virus në organizëm, atëherë çfaqet smundja. Është e gabuar ai mendimi që thotë, "Ua, unë isha me atë në tovolinë dhe isha shumë mirë." E mzuri gripin kur pas. Pak më pas, jo, kështu përpun orësh, format e rrofeshme dhe format akute dhe format e rënda, vërtet kohën e inkubacionit e kanë më të shkurtër, sepse këtu flasim si thua për format të lehta, të mesme dhe të rënda. Të rëndat gjithmonë për sëmundjet infektive, inkubacionin periudhën e fshet e kanë më të shkurtër. Ëh, e vërtet. Si transmetohet. Gjithmonë e kemi thënë që kujdes të shtimat, kollitja, si transmetohet ky lloj gripi? Do të shpreh një thënie të lexuar diku që mos të merret si thua edhe e gabuar, falenderoni duart tuaja nëse ju ka zënë gripi. Që do të thotë? Duart për smundjet infektive, duart janë burimi i shumë mikrobeve. Këto duar të cilat çohen pastaj në gojë, apo prekim pjesën e hundës dhe këto, si thua, pjesën e jashtme të rrugëve të frymarrjes, bëhen burim infeksioni që ai virus nga një ambient apo nga një vend tjetër të merret edhe të shohet. Pra higjiena e duarve është e para. Higjiena e duarve është e para. Përpara çdo veprimi që ne bëjmë. Në momenti i dytë janë këto që e përsërita dhe pak më lart, është ambientet e mbyllura, të pa aerosura, ajri i cili qarkullon nëpërmjet individëve. Që qarkullon nëpërmjet individëve të sëmurë. Të sëmurë. Gjithmonë nëpërmjet individëve të sëmurë. Dhe zakoni jo i mirë i shqiptarëve që kur smuret një njeri i shkon jo gjithë familja po gjithë farefisi, dhe në spital kanë mundësi që përveç se të vizitojnë të smurin, të marrin edhe mikrobin dhe ta përhapin në gjithë ambientet ku jetojnë, fëmijë, nxënës, të rritur dhe të gjitha moshat pa përjashtim. Këto janë format pra të cilat ne mund ta marrim virusin në mënyrë të mirë. Këto janë format e këtyre. E tjetra do të cilësoja që në qoftë se i smuri nuk ka fasolet, e mira e të mirave do ishte që me parakraun e tij ta vendoste në pjesën e hundës në kohën që të shtitet, sepse spërklat përhapen dhe jo vetëm që përhapen, po sa të thahen, si thua, ngrihen në ajër, ngrihen në vetë mikrobet, të cilat ndosin ajrin dhe kështu vazhdojnë si thua. Dhe bien prej të tjera pastaj për të marrë mikrobin. Po, lidhen hallkat me njëri tjetrin, si thua, është shkaktari, pastaj vjen i smuri që është receptiv për këtë lloj virusi ose si thua i gatshëm organizmi i tij për ta zhvilluar dhe çfaqet smundja. Ky është kujdesi që ne duhet ta kemi në çdo kohë apo jo, më minimali le të themi, apo jo. Më minimali. Ne do kemi parasysh edhe autobuzët e mbyllur, edhe këto ato dorezat e kontakti që kemi me to. Deri dhe vet lekët. Leku vendohet bilem të jetë gjëja më e fisët. E vërtet. Edhe nga ekzaminimet që janë bërë, si thua, deri dhe lloje mykrash janë gjetur në paran, në kartmonedh. Prandaj duhet që edhe në këtë rast jemi të kujdesshëm, por sa më shumë larje të duarve. Larje të duarve. Mundësisht përpara çdo veprimi që ka kontakt me organizmin tonë. Larje të frutave dhe sidomos larje mbas daljes nga tualeti, sepse si smundje jo nuk shfaqet vetëm me infeksionet rrugëve të sipërme respiratore, por shfaqet edhe me të vjella dhe djerre. Në fakt, ky do të jetë një kujdes i cili ndodh që mund të bëhet dhe të mundohemi ta mirëmbajmë sa më shumë tek vetja jonë dhe sërish mund të prekemi nga gripi. Që do të thotë, vaksinimi mund të jetë një thërmundësi, format të tjera kësaj here nëpërmjet medikamente mund të jetë një zgjedhje që ne t'i bëjmë prek këtij gripi në organizmin tonë. Gjithmonë në çdo vit është folur për gripin, flitet sepse është tema aktuale, do të flitet për sërish. Ka diskutim. Por problemi është i tillë që nëse flasim për vaksinën nga ana e mirëfillt të shkencore,
Unë do të thoja që periuda ideale do ishte fundi i tetorit dhe muaj nëndor. Mm-hmm. Ndërsa aktualisht është përsëri e rekomanduar edhe në këtë kohë. Edhe në këtë kohë, vetëm në këtë kohë jam e detyruar si thua të them një të vërtetë. Mm-hmm. E cila është, në qoftë se ne bëjmë vaksinën sot, nuk është se jemi mbrojtur mbas 24 orësh. Vetë veprimi i vaksinës në organizëm, që vaksina të mobilizoj antitrupat në organizëm, mm-hmm. ato ushtarët mbrojtës, i duen të paktën 10-14 ditë apo edhe më shumë. Kështu që ne vërtet mund ta kemi bërë vaksinën sot, por të bijem në kontakt këto 3 ditë me virusin e gripit dhe gripi të arri të shfaqet më përpara se sa të filloj veprimi i vaksinës. I vaksinës dhe prap mund të bijem prepra e gripit. Gjithë atë, grupet e riskut, grupet që janë të rezikuar për të shfaqur format të rënda të smundjes, apo për t'ju kërcënuar jeta, gjithmonë e kanë të rekomanduar. Mm-hmm. Në çdo kohë pra është mirë se si ta bëjmë. Dhe ndoshta ky është momenti që ne të themi, si thua, të bëjmë një lloj thirrje për muajt e ardhshëm që të vinë, që kur të vi sezoni, shqiptarët të jenë më të kujdesshëm për veten e tyre në lidhje me vaksinën, sepse një vaksinë e bërë në kohë të mbron shumë më tepër dhe të kursen dhe shumë më tepër. Mm-hmm, e vërtet. Është e vërtet. Megjithatë ka edhe një lloj edukate, doktoresh, që për të paraprirë gripit është edhe forma ndoshta e ushqimit apo e përdorim të lëngjeve të tjera të tjera. Është kjo këshilla klasike që ne kemi nga prindrit, nga gjyshet. Ka lidhje ky grip me një lloj mbrojtje, le të themi, edhe nga mënyra e ushqyerit, të përdorimit të lëngjeve apo edhe të medikamenteve që ne me këshillimin tuaj mund t'i marrim dhe t'i bëjmë në kushtet e shtëpisë? Në lidhje me medikamentet, zakonisht në kushtet e shtëpisë, mjekimi është me simptomatik. Mm-hmm. Simptomatik do të thotë ilaçe kundër temperaturës, mm-hmm. ilaçe kundër dhimbjes, apo ilaçet që janë të kollës. Në lidhje me ilaçet e kollës, do të ndaloj vetëm për një moment, mm-hmm. sepse smundja fillon me kollë, mund të stabilizohet për 3-5 ditë, te për rallë ndodh që temperatura të vazhdoj më shumë se 5 ditë, mm-hmm. në qoftë se vazhdon me më shumë se 5 ditë, o kemi hyrë në fazën e komplikacioneve, ose në format që vazhdojnë kollën, duhet të mbahen në observacion, thjesht në observacion, të jenë në kontakt me mjekun, por jo të vazhdojnë mjekim për kollën për një afat shumë të gjatë. Mm-hmm. Kolla është një simptom mbrojtës. Kolla është një refleks mbrojtës të cilën natyra dhe mushkria i bën organizmit, kjo mm-hmm. pulmonit, në mënyrë të tillë që me anë të këtij refleksi, si thuash, ta shkolis, ta nxjerrë atë mikrobin nga aty ku është vendosur për ta nxjerrë mm-hmm. jashtë, sepse nuk është thjesht mikrobi, janë sekrecionet që grumbullohen dhe ngacmojnë kollën. Por kolla e çdo lloj gripi dhe pak a shumë e çdo lloj patologjie të rrugëve të sipërme respiratore nuk merr fund me uljen e temperaturës. Mm-hmm. Kolla vazhdon shumë më gjatë. Kjo koll është e pritshme sepse në këtë kohë që vazhdon kolla, ndodh rigjenerimi i qelizave, mm-hmm. i ciljeve i këtyre dhe, si thua, mm-hmm. qelizave po e them në mënyrë si thua të thjeshtë edhe publikut të kuptuar, pa diskutim. Janë duhet disa ditë, në qoftë se temperatura zbriti për 3-4 ditë, mm-hmm. mund të jenë 2, 3 apo 4 javë për ta rimarr veten ky pulmon, mm-hmm. ky që të rigjenerohet dhe të shërohet plotësisht. Mm-hmm. Në lidhje me këtë lloj kolle, shohim në praktikën e përditshme, paksa edhe me dhimbje, do ta mm-hmm. them, që të sëmurët, jo vetëm që nuk drejtohen tek specialisti infeksionist, por drejtohen në specialistë të tjerë, mm-hmm. ose shkojnë e marrin vetë, por çudia më e madhe ka ndodhur këtë vit, meqense ndoshta kolla është një çik më e fortë, mm-hmm. dhe kolla duke qenë e fortë jep edhe pak vështirësi në frymarrje që quhet dispne, dhe ne shohim dhënien e kortizonikëve mm-hmm. në formën e pompave. Një të smuri që ka kaluar grip, ti japësh pompë dhe pastaj ti thua shko puno, sepse shohim që jo vetëm që kanë marrë pompa, por vazhdojnë të jenë shitës, apo vazhdojnë të jenë punëtor, apo të jenë diku në atë. Tash këtu në qoftë se ka pompë, është ose i smur vërtet dhe duhet të shkojnë në spital, mm-hmm. ose i smur me pompë për një muaj, nuk ka. Nuk ka. Dhe kjo është një abuzim në fakt i jo profesionistëve, edhe i farmacistëve, mm-hmm. si thua është problemi ngritur, i ringritur, i shala ndoshta bje në ndonjë vesh që njëherë të dëgjohet ky lloj problemi, dhënja e antibiotikëve pa kriter.
Në qoftë se ne shkaktarin do të avrisnim me antibiotik, ne problemin e kishim zgjidhur, por problemi i zgjidhur për këtë lojsmundje, ahë një në njëshin, është Tamifluja. Tamifluja e cila ndodhet e shpërndar edhe në specialitetet e Tiranës 1-2-3, edhe në gjithë mjekët e familjes dhe plus sasia e madhe që disponon Instituti i Shëndetit Publik. Kjo është, në me thënë, për virusin është antivirali, Po, antibiotiku jepet, po jepet në rastin e komplikacioneve të mbivendosjes në këtë teren, si një tokë e punuar që është e punuar dhe era mund të mbjellë në të shumë fara që kalojnë andej, edhe kjo mbi këtë terenin viral mbivendosen bakterjet. Bakterjet janë ato që luftohen. Pra, këtë duhet ta vendosin profesionistët pra në këtë rast. Prandaj duhet kontakti me ju specialistët. Po, jo vetëm profesionistët, po po them vendos edhe një sekret të vogël. Edhe profesionistët vetëm me stetoskop nuk e vendosin dot, sepse këto kanë një sekret. Vetë infeksionet vendosen në formën e pikzave të vogla. Mund të them sa ajo gjilpëra me kokë. Pikza të tilla janë të vogla. Dhe kur ne të gjejmë me stetoskop, nuk arrim të marrim imazhin e duhur. Kur këto bashkohen pastaj njëra me tjetrën, kur këto pikza bashkohen dhe krijojnë atë që ne e quajmë bronkopneumoni ose pneumoni, në të shumtën e rasteve bën pneumoni virale, atëherë vërtet dëgjohet nga specialisti me vesh apo nga ajo që ne themi me perkusion, por është shumë vonë për të smurin. Kështu që në këto raste rekomandohet gjithmonë ekzaminimi me rontgenoskopi ose rontgenografi. Për të kuptuar vërtet se situata pra dhe sa ka gravuar. Në bazë të diagnozës të bëhet mjekimi për të mos kaluar në atë që ne e quajmë rezistencë nga antibiotikët. Rezistencë me marrjen e pa kriter të mund të sjellin dhe efekte negative me këtë zgjidhje që bëjnë se ne mendojmë se zgjidhja më e mirë, por në fakt mund të sjellë dhe ndoshta një përkeqësim situatës tonë. Më bëre një pyetje shumë të mirë të cilën ne e hasim. Një pjesë e çmurëve tek ne vinë me diare e cila vazhdon 2 apo 3 muaj. Edhe pastaj kur në anamnezë ne gërmojmë se çfarë keni marrë në kohë, kanë qenë thot pak i çmur dhe më kanë dhënë filan antibiotik. Nuk po, zë emrat e antibiotikëve as për reklam, si kam mjaft emri antibiotik. Reklam, po dua të them që një pjesë të smurve, sidomos diabetikët, të cilët janë të predispozuar për të bërë ato kandidozat intestinale, të gojës, të aparatit tretës apo edhe të zorve, këto janë kontingjent që prania e një antibiotiku të dhënë pa kriter mund të përfundojë smuri në kandidozë ose në myk, atë që e quajmë myk të zorve. Gjithë traktin tres, jo vetëm të zorve. Një shenjë tjetër është edhe disbakterioza, sepse vetë antibiotikot, përveç efekteve shumë të mira, kanë dhe efektin, jo të mirë, që mund të vrasin, mund të marrin për para, një pjesë të atyre mikrobeve të cilët janë të domosdoshëm për të bërë zbërtimin e gjithë, për të marrë pjesë në gjithë procesin fermentativ dhe në zbërtimin ushqimor. Mungesa e këtyre mikrobeve bën që vilet e zorës të mos përthithin lëngjet aq sa duhet dhe i smurit të shfaq diare. Shfaqja e kësaj diare të smurin e çon tani edhe në një mjekim të dytë antidiare, kur ne nuk thellohemi që i smuri me ndalimin e antibiotikut mund të normalizohet, ose në qoftë se antibiotiku është marrë përfundimisht, ti të smuri duhet t'i bëhet vetëm një lloj ekzaminimi në qoftë se ka zhvillim myku apo bakteriesh në zorë dhe pastaj mbahet si thua me simptomatik, mbahet me lëngjet zëvendësuese ose për një kohë tepër të shkurtër me substancat që bëjnë frenimin e diarres. Në qartë. Ne kemi dhënë një përshkrim të detajuar, doktoresh, besoj nuk kemi lënë gjë pa thënë. Apo kemi lënë, na thuaj nëse se ju dini se çfarë bën teksohet. Nëse duhet të kemi diçka tjetër për publikun për ta këshilluar, për ju e that shumë mirë, në ambiente të mbyllura dhe kontakti me sende, objekte, e qoftë edhe me individ duhet të shoqërohet më njëherë me larjen e duarve, me larjen e vazhdueshme të tyre për ta edhe të evitojmë kontaktet si thuash ato. Ndoshta një fjali të fundit do të thoja që gjithmonë smundjet infektive vitet e fundit janë neglizhuar.
por natyra i ka bërë të tilla që ajo t'i çfaq atëherë kur ti nuk e pret. Mm-hmm. Dhe i çfaq me të gjithë format e tyre, të lehta, të mesme, të rënda dhe vdekjet. Kështu që nuk duan anashkaluar absolutisht. Dhe duhet rëndësia duhur vërtet. Kontakti me mjekun e familjes duhet jetë i parë dhe më pas ai di se ku do t'ju orientoj apo jo tek specialisti për katës. Ju falenderoj shumë që ishit me ne në studio sot dhe faleminderit për ndihmën. Faleminderit. Është ndihmë vërtet, në fakt edhe ky informacion që ne shpërndajmë nëpërmjet transmetimit e thënë nga specialistët në studion tonë dhe besoj se ka vlerë për gjithë ju miqtë dashur. Largohemi dhe rikthehemi natyrisht për pak çaste.